Pyr në studio, do t'jemi në një lidhje direkte me Milaim Zekën, gazetarin e njohur Milaim Zeka, i cili sigurisht se koni një bagazh shumë të madh, sidomos gjatë kohës së luftës dhe jo vetëm, e që do të rikujtojmë dy personazhe shumë të veçanta të cilat i ka intervistu, të cilët i ka intervistu zotri Zeka, po më shumë se 25 vite më herët, e po që jemi në një ku kur i rikujtojmë gjithë ata herojnë të cilët kanë dhënë jetën, e këta dy të cilët i kemi këtu edhe në video është Burim Graqici dhe nipi i tij Fitushi, të cilët njëri ishte më duket se 16 vjeçar, tjetri 18. Përshëndetje Milaim. Përshëndetje Milat, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi edhe për ty. E di që je në Tiranë dikun. Përshëndet shumë. Faleminderit shumë. Kam sonte kam emisionin në tek zona 0 në Top News, kështu që gjysmën e javës po e kaloj në Tiranë, gjysmën në Prishtinë. Shumë mirë. Ka filluar me qarkullu edhe një herë ajo video shumë emocionale, një video e cila t'jep vullnet, dhe i ka dhonë njerëzve vullnet në atë ku. Fjale është për dy erojnë të Kosovës, Burimi dhe Fitushi. Tregon pak për ku i more në intervjistë, si gjete, në cilët venë është realizu kjo intervjistë? Shiko, po ta shikosh kështu me vëmendje në radhë, por unë të falenderoj ty shumë që e ke hetu zërin tim gjatë intervistimit. Profiter e matrapaz të luftes që i kanë marrë 19% të këtyre incizimeve, jonë mundu mja veqë edhe zanën tim, limo që emrat nuk e cekit naskun, edhe këta që kanë bo filma dokumentar që gjirimet janë të Milaim Zekës, është turpi ma i madhë, po jemi një shoqëri, do më thonë, përfaqet zezë. Une bashkë sot, djetim telefonove, thë është zonë një të atje që po dëgjohet. Sot, kolegu im shoqëris e idijaj që kam punu me vite në radion publike të Suedis, më dërgoj pashtu gjona arkivore, cilë atë nuk i kam rujt, dviteve 80, dviteve 90, për daljen e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ose vitin 86, kër kemi bënë Suedi emision për Adem dhe Maqin, dhe pasi që lufta filloj në Kosovë, jeta ime ishte e pa kuptim të tullesha në zyre dhe në radio televizion Suedis, kam pos, do më thonë, të gjithë njerëzit e din të paktën miqët e miqë, kam pos një jetë të qudetshme, jetë luksoze që brenda një viti kam pos 80-120 fluturime me aeroplan dhe vendosa me u këthy në vit frontit. Jemi këthy zbo shkumënas të tjerë nga Suedia dhe aty kam taku shumë djemë dhe shumë bajza që muj me folë jo me detë po me muj të tanë për heroizmin e tyre, për guximin e tyre. Dhe unë i kam inspiru për mes humorit tim, shpesherë për shembul këta djemë të rimë të shenë Baci Milaim në momente kër forcat serbe në Sulmanin, leje kamerën dhe kape kalashin se kërë ke armen një maj poqishëm. Mesin atyre djemëve kam taku edhe Burimin, edhe Fitushin, djemë shumë tri, dhe intervjist ta me këta gënë shumë televizionet botës, dhe më thonë është do dhe në BBC edhe në televizionin norvegjez, suedez, në atë kohë realisht kam punu për gjitha rjetet televizive botërore. Akti ty në adip pëse është shumë heroik, sepse në momentin kër forcat serbe granatonin, ne realisht e dishim se ku do bjen granata. Dhe ata që leviznin prej pozicioneve, granata e dytë kur nuk bjen në të njëjtën vend, po forcat serbe granatonin, si kur me të thonë, e krijonin një qarkë. Po. Dhe këta dy djemë janë hudhë mbi trupin e një luftetarje me mbi emrin Gashi nga Grabanica e Klinës, dhe e kanë shpetua atë e këta dy kanë vdekë. Dhe të tëtë, Fitushi edhe Burimi jenë hedhë në bitë trupin e një ushtari tjetër.
një ushtari femër, ushtare okay. e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, që vjen nga fshati Grabanicë e Klinës, dhe këta do më thonë vetëdishëm, e kanë vdek të dytë duke mbrojt trupin e bashkëluftetarës kyre. Unë e kam gjirimin e vrasjes, e kam gjirimin deri në momentin kur kanë ndru jetë dhe dëgjohem në të shumë të në rast e vune duke qarë, më thonë duke vjenë dhe tash, ka qenë njëra nga momentet matrona, si kurse në shtë dhe rasti i luftarit madha bazë thacit, që realisht kure ka rukë plumi snajperës, unë e baja një thik me vete, një breskë, si gazetar, me ato robat e gazetarve, dhe ushtarët nuk kishin breskë për t'ja qky robat me avondimin e parë. Dhe deri kanë dhënë shpirt edhe fitushe edhe burimi, i kam do më thonë të gjirum, por njërë absolute nuk kam pranun këto pjesë të erana t'ja japë familjarve të tyre, sepse unë nuk jetoj me gjona të kopshme, nuk kam pranun edhe gjonat në Sofali, vendi ku e kanë djegë nonën time, nuk kam pranun me marrë ato pjesë të robave, ma di kam refuzua dhe motrat e mija që kanë doshtë me marrë ndo një shaj, sepse thjeshtë më pëlqen me jetu me atë heroizmin e tyre, momentet e gjalla kanë qenë djemë më të vërtet tjash zakonshëm, por ja që djemë të mirë në kanë shku duke fillu preja gjemë Ramadanit e plot të tjerë. Në qëfar teritori është bo gjirimi edhe tërgëma pak se pobesej që gjatë kohë sa ki full me ta i ki pyt 16 vjeqar, 17 njoni, tjetëri 18 është edhe intervista e babës të tëre cili e tërgëm paka shumë qysh e ka po njerëzit në televizore dhe u njësë djali, burimi. Shiko, ne, do më thonë, ajo intervista është e bënë me jo largë Batushës, do më thonë, pak mbi Batushë, në vijën e frontit, dhe ne, më të vërtet, jemi habit kër i kemi po këta dy që kanë orë në vijën e frontit, sepse kanë qenë tepër tri. Ajo që ndonjëherë duhet të thuhet publikisht, ajo që ndonjëherë duhet të hapet në debat mas pranimit Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, unë nuk e kam kuptu asë njëherë për çfarë arsye shtabi përgjithshëm i UÇK-s dhe pjesa e komandantëve që kanë udhëheqë luftën e Kosharës, nuk i kanë leju këta njerëz, do më thonë këta djemë dhe këto vajza, që të marshojnë për parat, zbresin edhe në Batush, edhe shumë për i tyre kanë doshtë me ufut, do më thonë edhe me orë deri në Drenicë. Ka qenë pa dyshim që lufta e Kosharës është nga betejat matë ashpra të luftës mes forcave serbe dhe forcët të ushtërisë qlirimtare të Kosovës, dhe mundem lirisht me thonë pa modesti që madhështia e kësoj lufte edhe heroizmi i Adem Jasharit nuk do të kishin këto për masa në botë, po të mësishte filmi cilin unë e kam bo për Adem Jasharin edhe raportimi e gjirimet të cilat unë i kam bërë nga fronti i luftes në Kosharë, që për fatin e keqë, shumë pak jënë vlerësu nga krerët komandus të kësaj brigade, për arsy se duke qenë unë në vijën e frontit, akoma nuk kam pranu me full, kush ka luftu me dëvërtet, edhe kush nëmnin e komandës, nëmnin e UÇK-s, realisht e ka sabotu luftën heroike të Kosharës. Mendojnë se ka pos sabotim edhe atje? Absolut po, dhe po t'japune një fakt, për shambull që për ty si kolegë, si gazetar, kam me të dukë shumë trishtus.
Jemi në vitin e 25 të kësaj beteje, dhe kur njët unë nuk kam marrë një ftesë prej brigadës, dhe edhe ti ke qenë e ke ulumtu, s'kam qenë nasni manifestim të luftës koshares, nuk kam marrë pjesë për arsye se nga organizatorët kur nuk jom ftu zyrtarisht, jom ftu edhe njerëz periferik, po jom ftu edhe njerëz të cilët realisht, e kanë sabotuat luftë, ose folin për luftën e koshares njerëz që kur njëtën e tyre nuk kanë bon një hap për te i bunkerave të Shqipërisë, nuk kanë qenë qoftë 5 minuta në vijën e frontit. Dhe tani këta dalin e hanë motë që shto, do me thonë... Po nuk ashtë kjo kërfar shpreja, shpreja ma tipike, thujnë edhe anglisht, edhe në BBC-a, edhe suedisht, po mujna me thonë që dalin e hanë molla dhe namrin e dëvdekurve, dhe namrin e Agim Ramadanit, dhe namrin e Saliqikut, a e ke po dhe munduen këta edhe për zvdekuri, do me thonë me nda si krah politik, se kush me kanë qenë. As Saliqeku, as Agim Ramadani në vijën e frontit nuk i kanë taku as një krahu politik. Saliqeku, jo vetëm që ka qenë një luftari arzakonshëm, po i ka qenë ndër luftart ose ndër antart e parë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës në grupet e para që kanë ardhë me Adem Jasharin, me Zahir Pajazitin edhe kanë morë pjesë në trajnime në Shqipëri. Kështu që këto figura ka që të mdoja të uqykës duhet në farforme me heq nga ajpet ku politik jo ka qenë me këtë parti, jo me këtë parti, sepse realisht këta njerëz prej 97 se këtej nuk kanë pos kur farpet ku politik, për pos pet ku të luftarak. Kur ishe këtu gjirime, ose kur... Po besej që ki edhe me cindra orë incizime. Kur ko me shpallos Milaim Zeka atë arkivin të cilin e ka? Apo përgati diqka të madhe të shohim një dokumentar i cili dhe tjetë me të vërtit dokumentar i cili të regojnë luftën? Sepse shohim video të cilat qarkullojnë, po besej që gjysme e në vjedhura nga ju, i kanë vjedh qoftë personat të caktum, po kur, a ki incizime shumë? Shiko, në total, naj ditë mund me arë ti me bo një reportaj, po dikun total kam duke të pabesushme, po i kam rrëth mbi 8.000 orë gjirime filmike arkivore që i kam të bu në për gjithë botën, edhe në televizionet e huja, filmime që kur nuk kanë dalë në skenë. Po ashtu kam edhe gjirimet luftës që asë njëherë nuk janë publiku. Edhe për qudin matë madhe, për shembul, kur i kam kërku kopjet e originalit gjirimeve të mija prej disa kolegve, më kanë thonë jolla nuk mujna me të edhe. Për shembul, gjirimet që i kam qu originalit në radio-televizion shqiptar atere, që janë transmitu, unë e kam quë originalin dhe nuk kam ujtë me majtë një kopje për vete. Do më thonë, gjirimet e mija nuk më janë dhonë. Unë e më basë një ditë kur kryoj disa kushtet punës, sigurisht që do t'i publikoj, po t'japë një lajme ku më posë një andër në mesin e shumë andërave për me bon një film për të modhin Tahir Sinanin, dhe kam fillu gjirimet, do e baj një film, ka qenë nga luftarë të matë mëdhaj të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ka morë pjesë në tri luftra, edhe në Kosovë, Preshevë, Medvegjë, Bojanovc, edhe asëvron luftën e Macedonisë. Me datën 5 maj, vendoset shtatorja e ti në Tropoj, dhe kongën të cilën besoj që e ke dëgju me cindra herë, unë jam Tahir, mu më thojnë Tahir Sinani, më thojnë Tahir Shqipnia, atë tekst aqë madhështor e ka shkru Recep Selimi,
që besoj nuk e ke ditë edhe pak njerëz e din që tekstin e kongës për Tahir Sinanin e ka bo Recep Selimi, cili momentalisht ndodhet i burgosur në Hagë. Kështu që kam fillu të baj një film për Tahir Sinanin, pastaj dhosht zoti, jemi gjallë, do të baj një film edhe për Kosharin. Po këthemi edhe njëherë, dy djemëve të jashtëzakonshëm, të busqeshën, edhe një pytje që kur ja bon, apo frikësoheni, një përgjigje automatike, po që pengojmë këtë pjesë edhe po këthejmë edhe njëherë. Shkurë që është 10-15 sekunda. Këto bëllim krasivës. Këto është kukaj. Këto vjeqëri. Këto vjeqëri. A ke frikë kur për lëfa? Ja, bëshë. Përgjigja e shpejt, e sakt, jam e qëfart. Leajo, po e kam këput se unë mendoj që e kam gjiru shpirtin e këtyne, si do mos në moment fitushin e kam bo dhe fotografi, se në mënyrë spontane ata nuk e kanë pritë që unë aspo i gjiroj e aspo i fotografoj. E kam edhe në moment kur thotë fitushi, jo mërë budalë, për qëfar tutën e ma bandë, dhe më thonë, shumë, pytjen ti me konsiderë si pytje shumë budalakat, thotë, tu në më frigu, thotë, nuk isha ardhë këto. Edhe të tilë të unë e kam po miljot gjatë luftes, pe i sftofte, dhe më thonë, ushtarit ju bajke ajo lëkura e kamës në përfundi, kaq e trash, dhe më thonë, njerëz të cilet kemi ecë me orë të tana, ose duket e pabesush me tash, po flasë për brezin e ri, për vajzat e mija, për fëmit tonë, e duket e pabesush me njeriu me flajt në kamë. Edhe, u thosha ushtarve, kur flajshim ne në kamë duke ecë prej lodhjes, kur kam qenë i vockel, ndoshta 7-8 vjeqë, jo maj madhë, kam qenë njerë duke qajtë, dhe baba i me ndjerë më thëtë, qka po qanë, thashë qysh nuk jam kalli e me flajtë në kamë, sëpse baba më të regonë të që kalli flajtë në kamë. Dhe gjatë luftës në kujtoj kjo histori, edhe me atë humorin të, me atë tregimet e mija, ju thëjshë a ushtarëve e ma pruni zoti me u bon kallit se kur kam qenë fëmi kam dosht me flajt në kam. Unë e falenderoj Rustem Berishën, komandantin e brigatës Koshares, i cili në një moment në bas lufte në Drenic thot që Milajin Zekën e kam pos barabart me një batalion të ushtarëve për shkak të moralit që ju ka ngrita po që ju këmdo ushtarve edhe po të them një diçka me datën 21 maj 1999 kërë më plagos në basë operimit që e kam bon në një spital të improvizum amerikan në Cooks ku mjeku i Australisi qëli më ka operu ka dhe në librin e ti durte për gjakura. Unë ashtu i lidhur me fasho, ju më këthuj prapë në frontin e luftës. Do tëtë, për mu janë ditët matë lumë të ratjetës time, kam qenë i burgosur që në vitin 1989, gjatë gjithë jetës time nuk po thamë që kam bo atë shumë, ose kam bo të shkatë modhe për vendin e për kombin tim, po keqë nuk kam bo, por nuk ja kisha fol vetës, kur njetë, si kur të mos këthejesha ato ditë të lumëtëra në vijen e frontit në luftën e Kosovës. Edhe një pytje deshta me ta bo. Si ka mundësi që me një shtetë armik në veri aty, ka realizu dokumentare, vazhdojnë edhe me filma, me gjithë shka tjetër, edhe kemi një Kosovë cilëm krenohëm e këtë luft, edhe nuk shohim besa as filma, as dokumentar të nivellit nalë, po thëmë.
Drejtoresha e radio televizionit Serbis ka ardhë prej Beogradit, më ka taku mua dhe nusën time, e gjirimet që janë në YouTube, ka morë leje prej meje, a me i përdor ajo në filmin dokumentar që ka realizu Serbia për luftën e Kosharës. Ndërsa në Kosovë, po tham, duke fillu nga udhëhecësit e luftës të Kosharës, deri te më i vogli, ti e din çka kam thonë kur kemi fol bashkë edhe privatisht, edhe kur ke bëj intervistë, klasës politike të Kosovës të mbas luftën parët edhe një sen tjetër. Nuk i ka interesu lufta. Dhe arsyja pse mu nuk mi kanë dhënë mi bo dokumentartë, kur jam kanë dhënë disa njerëzve, ashtë ajo se unë e di në detaj për çdo njerin për i tyre, cili ka luftu, e cili kur s'ka luftu, e ashtë lavdru mas lufte që ka luftu. Nuk baj një film me skenar të dikuj tjetër, po e baj filmin ashtu si që ka qenë në realiteti. Dhe kjo është, këta dojnë me embullu realitetin e luftës, që nuk mbullohet një. E dyta, që të themi për një vend, për një Kosovë të shkret, ku prej 17.000 luftetarve real të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, na janë bo 60.000 veteran të luftës. Që me thonë, kjo është nuk kom... Prandaj edhe me heroizmin, edhe me shenjtrin e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. U që kjoja ashtë e shenjt, ashtë sikur nën Tereza, Ademi Ashari ashtë i shenjt, sikur se Jezu Krishti. Janë të shenjt sepse duhet mi janë spjegu brezav, fëmive tonë, që pot mos ishte u që kjoja. Edhe 2000 vjetë NATO-ja nuk do të intervenon të kunder Beogradit. Po të mësishtë u qykëja dhe 2000 vite ne nuk do qliroëshim. Se bepi i lirisë Kosovës, ashtë Ademi Ashari dhe ushtria qlirimtare Kosovës, krerët e luftës që u veshë, javë dhanë libra të shkollor me i shkru djemët e atyre që ta në jetën e ty në këshin luftu lirin e Kosovës. Dhe në tekstet shkollore, sot në Kosovë, për u qëkyn i ke 4 reshta, do më thonë fëmit tonë, në për shkolla, në për universitete, kur gjitha nuk din për u qëkyn, din me u talë me u qëkyn, din me tregu vica për u qëkyn, por nuk e din platformen ushtarake dhe politike, as të Ademi Asharit, a asë të ushtrisë të rrimtare të Kosovës, si kurse nuk e din platforme në ushtarake dhe politiket Skënderbeut kër ashtë të dynë Shqipëri. Pyti ti njerëzit, pyti edhe kolegë të gazetarë, cila ka qenë platforma politike dhe ushtarake atë e mjasharit, thojnë për atë zotë nuk e din. Vetë që ka metë me thonë, atë e mjasharit, komandant legendar, u që këja kështu paqë, aty ngjelim të spjegimi. Zotri Zeka, fajmë dire shumë. Ndova prej kohës të onda. Falemderit shumë për këtë interviste dhe emocionet, si do mos rrëth dy herojve tonë, dy djemë shumë të mirë, burimit dhe fitushit. Falemderit shumë, është jemi në Prishtin. I atyre, falemderit shumë. Falemderit shumë.